الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم اللهم ذو الجلال جثني فلندروي vetëm prej ti ndihmë dhe falje gjithnjë kërkoj. I qofshmi falë të madhit Allah Dhul Gjelal për çdo mirësi që na i ka dhuru, për iman, për shëndet, për familje, për dashuri, për respekt, për mirëkuptim, për risk, për dashamirësi, për hajër, e çdo të mirë që si kur të filloj me i numru asnjoni prej neve nuk do të mund t'i numrojti, ashtë mira të shumë të janë që Zotë i Dhul Gjelal ne ka dhuru. Për shëndetit selamat qofshim për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërru më lëzër dhe ju motra, më përshëndes me përshëndetin e tokës dhe qieve, me përshëndetin e kësoj bote dhe botës tjetër, me përshëndetin që sjell paq, harmoni, lumturi, siguri në këtë botë dhe në botën tjetër. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqa, mëshira, rahmeti, bereqeti, Zotit Dhul Gjelal, qohë mbi ju, mbi familjet e ju, mbi të dashurit e ju, dhe mbi gjdo musliman dhe muslimane që në ndëgjën deri në ditën e kiametit, dhe paqa qohë mbi gjithë njerëzit në përgjësi. Të ndërum vëzër dhe ju motra. Hamdi qof Zotit Dhul Gjelal që na bashkohemi për çdo javë, që sa do pak fjallën e Allahut Muhammed Mustafas, fjallën e ulemave, ta qesmi në pah në dritë. Mirë po dhe Zotit që mos të mbesin vetëm fjallë sa për të thonë, mirë po letë shërbej një hori që duhet të praktiku. Në sonte kemi përgjith një tem imediate, një tem shumë madhore, një tem me vlerë të madhe. Aja është dashuria, respekti, apo edukimi i fëmijëve. Inshallah mas pari pajtohemi na të gjithë ta bëjmë një dua, që i lumi Allah Dhul Gjelal çdo bab dhe çdo nën, inshallah Allahu Gjeleshanu e furnizon me evlat të hajrit. Inshallah i lumi Allah Dhul Gjelal çdo nën që po dëshiron më bo nën, e i ka humbë shpresat, e ti po na ndëgjon, thuj amen, inshallah i lumi Allah Dhul Gjelal të furnizon me evlat të hajrit. Dhe çdo babi cili dëshiron me u konën babë, me u konën prind, inshallah i lumi Allah Dhul Gjelal ja mundson me marr emnin e mamadhur, emën që nuk fitohet në shkollë fillore, as në shkollë të mesme, as në fakultet, as në magistratur, as në doktoratur, as nuk blihet në treg, as në dyqan, as kund. Emni bab dhe emni nan. Nuk ka diplom që jipët për nan dhe për bab. Diplomën na i ka dhona i supreme, i modhe Allah Dhul Gjelal që na i ka mundësu me okonën prind. A ti i qofshmi fal. Mirë po, të qenurit bab dhe nan ashtë madhështore, po të njëjtën ko ka përgjegjësi ndaj fëmijëve. Ka përgjegjësi të mëdha ndaj fëmijëve, duke filluar që nga momenti i shtatzanjes. Që nga momenti i shtatzanjes. Njonit po i thot gjinekologu në spital, shumë fëmijë bre, pyesin edhe mjekët, sidomos këtë kohën e sotit, pse mi pas 4-5 fëmijë apo 6 fëmijë, po Muhammed Mustafaja ka thonë, në ne kam umbur me umetin tim, se do t'jenë shumë. Bëni fëmijë, shumane këtë popullat, edhe zatën Kosova ju ka qenë gjithmonë në rrëthume me armiq. Ne i kemi bo bolë vetëm me fuqi fizike. E patëm asi nana, patëm asi baba, që nuk i qitën laps kësoj pune, e ja fali Zoti ka 6-7 fëmijë, e disa i adhanat dhejot për liri, e disa i qunë në gurbet, e disa këto, e disa për shkollohën, e disa për ju shërben mua për tyje, i lumi Allah Dhul Gjelal. Andaj, mëse kufizoni me një dhe apo me dy? Ha? Kur në janë mëse kufizoni me një apo me dy? Planifikimi është halal, mirë për planifikim që
thua, unë e du mi pas vesh 4. Besaj që i edukoj ma mirë. Ama unë nuk du mi pas 5, se s'muj mi majt, haram ashtë. Jo. Risku nuk ashtë në dorën tu. Risku ashtë në dorën e të mollet Allahu Gjelal. Fillon obligueshmëria nga shtatë zaninja, pse thash? Një person shkon, gruan e qanë lindje në ginekologi, dhe një mjek po e pyt, shumë fëmijëve tu pas kanë bo? Se i ka dhe veti, sa fëmijë, tha i kam 6. Që kjo i 6? Tha shumë bre? Tha, për zotin, tha, që kjo ka dorë si pa plan pak. Pse? Tha se atë notë jam koni pin. Tha, e këmë shkua në shpe, tha, i shkon kësë betë, tha, tha. Allah i le shkamonit me dalë këtë djala. Veç i shalla nuk ka dalë me shishë ndorë, sepse baba ka qenë i pa edukum qysh në fillim, kur ka fillu me njësën këtë elgatë. Mirë po me qenë, ashtë që shka thonë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, me bismillah, me abdes, me qëtësi, me rahati, po edhe gjatë shtatë zanis, duke mës pas për leshje, shamje, ofendime me bashkëshortën, se Muhammed Mustafaja ka vërtetu këta dhe ka thonë para 1437 viteve, e sëtë përna thujnë edhe psikologat se gjdo përleshje që bëhet, gjdo hedhërim, shamje, ofendim, reflektan të frytin o barkun e nanës. Momenti i tretë kur del në si përfaqen e kësaj toke, të gjithë duke prit me dashamirësi, me respekt, me dashuri për Allahun Dhul Gjelal, gjone e parë që do të bëjmë, do t'ja përzgjellë me një emën të mirë. Një emën të mirë, i ka shku Hazreti Omerit një person dhe i ka thonë, o Hazreti Omer, djali nuk po më respekton mu. Djali jëtë filoni, tha po, është habit më Omeri, edhe në habit me sëta. Për kujt habit me? Habit me të njani që kemi shpresat më dhaja, sa është djali mirë, a është vajzë mirë, edukume, kur të na thot dikush se aja po ajo është e rrugës keqe, habit me, ja, e thirri, tha pse u burë, tha ti nuk e respektojnë babën ta. Tha Hazreti Omer, tha nuk e respektoj dhe nuk e kam menën me respektu. Subhanallah. Pse? Tha se e para më ka nënçmu me emën. Ja kishtë e lonë emën në gjolle. Një varloj bubreci i tokës. Së kujtë sot me lonë bubreci. E ka nënçmu me emën, e ka nënçmu. Nënçmu me emën e ka nënçmu. E nuk i lojnë emën të mirë. Nuk është fjallë aminon emën Arab Abdul Mejid Kerim 20 metra emën. Jo, jo, leja shqip, po leja me kuptim. Ha? Let jeti fejst tonë dhe i kombi tonë. Fatkecisht neve emnat ne i kanë morë të tjerët edhe kanë bo bum me këta emna. Bum kanë bo me këta emna. Ja kanë lanën emnin Rejhana. Po sot një e daldesta kryesore e botës Rejhana. Një artiste e madhe Rejhana. Kurse Rejhana është emën Islam. Emën Islam. Le emën një emën Islam, një emën të gjennetit, një emën të profetve të Muhammed, profetve të Allahut, një emën të shokve të Muhammed Mustafas, një emën të prindërve tonë, të nonave tona, një emën të këti kombi që e kemi për zemër, për gjaku, që e kemi. Tha me emën më ka nënçmu. E dyta tha, kur nuk më ka folë për Islam. Kur së më ka folë? Kini po prindë, për shumë që ka ju folën fëmijëve. Kurse për dinin e Zotit ju. Edhe e treta, tha nonën, ma ka përzgjellë të pamoralshme. Tha ketë njerëzit po më thujë, i kuna je, i filonit e i filonës. O, mashallah, te shumë djali mira, a mo e kujna, av kuku. Zotit po të rahmet e kujna, i kujna kokshe. A mo t'i kokshe i mirë. Tha kret, jam i nënçmu, njerëzit po më pysin për emën, emën jo i mirë. Po më pysin për nonë, nona të kalu mjesa o jo e mirë, kur nuk më ka folë për Islam,
Tha se ka menë, tha më të respektu, edhe më të ndëgju. I tha Hazrat Omeri radiallahu anhu, tha ti e paske nënçmu evladin, para se me mbjell në zemrën dhe në mendjen e ti, që ty duhet më të respektu. E duke po rrezik shmërin e kësaj teme, na e kemi hapën si lloj debati, një dy tre fjalë do thot për me i thonë, duke po aktualitetin që po jetujmë. Shumë e prindi ankohet për djalin, shumë e prindi ankohet për vajzën. Nuk po më dëgjon, nuk është i rrugës të hajrit, nuk është i rrugës mirë. O ti prit, o ti babë dhe ti nanë, kur janë konë ata të vegjën, sa ju ke përkushtu atyve? Edukimi fillon në vëzhli, na po munduën disa prind me i eduku kur ti bojnë 40 vjetë. Jo, kur ti bojnë 40 vjetë, ta kthejnë ty ata. Apo ato. Shtu që duesh mu marrë me ta që në fillim. Por rahmetit modhit Allah dhul gjelal, ishala i përfshin ata dhe juve prinderve gjithë në përgjithsi. Për këta është një dashurie modhe për evlatin. Një dashurie modhe për evlatin. E para em një mija mija për gjithë. Obligimi tjetër, nëse linë djallë me i prej dy kurbana, e atë mesh, me i thirë mesh shumë dashamirët, edhe me i gostit. A i mesh nuk hënë në fresë. Asë nuk shpërndohet, mirë po pjekët, zhjet, apo të shka, edhe me i thirë krejt fare fisin me shumë dashamirët, edhe me ngronën atë mesh. Tjetëri obligim, nësa është vajzë, një kurban. Tjetëri me ja prej flokët, me u mundu që sa ma shumë me i prej flokët, me gërshon, jo, me zhuletë për diqka tjetër, sa ma shumë, e ato flokë me i peshu në peshore të arit, dhe sa vinë ranë në vlerë, me i dhonë sadak. Obligimi tjetër, fillën synetia. Qysh në fillim? Ha? Në si shqiptare kemi një adet, pak pahin klasën e parë. Nuk është e keqe. E mirë. Mirë po me mujt pak ma herët, është edhe ma mirë. Sepse islami na jep preferenca që synetia më bëhen qysh në vëzhlin e ati fëmijët. Qysh në vëzhlin e ati fëmijët. Karastis dikon, kemi një kasap të këtyve punve një doktor në Knej Kaferizaj dhe kam pa në librin e tina një dikon mbi 17 vjetë. Kishte mbush 17 vjetë. Edhe unë i thash, doktor, edhe ty e je plak mo me këtë punë, pas ke shkru gabim. Ju, hoqë të ndirë. Tha këtu të une për para, tha arshin për a lufte, kur e dojshin vodën mu martu, dy opër e martesës. Subhanallah. Ju, kështu zdojmi me quen lardë, do të thëtë synetin, mirë po sa më herët, për me e kryen, a shumë ma mirë për shareme për gjëra tjera. Edhe edukimi me u edukuan në vazhdimësi. Thëtë Muhammed Arisram, kujdes deri në moshën 7 vjeqare, qka të dëshirojsh ti për evladin, Allahu e mbjell në zemrën dhe në mendjen e tyve. Dëshiroj që djali vojza ime bubo ma e ditur, ma e ditura, ma të pasërit, ma të dashërit, ma të respektushme. Ti ban dua vazhdimisht, Allahu e mbjell në zemrën dhe në mendjet e tyve, të fëmijëve. E kur ta kalojnë moshën 7 vjeqare, e përpjet, duhemi mjë folë, bëne këta, merre këta, heqe, mjë dhonën dhe thëtë disa urdra, po jo urdra u shtarake, mirë po disa obligime, dhe thëtë të vogla, se nga këtu fillojnë, pastaj martesa që të bëhet, sa më herët, mas moshës më vore, me një herë dhe thëtë me u martu, e jo dhe thëtë me qitë në kusht, e jo kur ta gjoj punën, kur ta kry fakultetin, kur ta maraj shpijën, kur ta zi, i ke po 45 vjetë martov, këna që tash. Jo, mërë vlajam, sa më herë të thëtë me umartuën, në rini, ka thonë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi ve sellem. Mirë, po krejt kjo bëhet, filluhet, me rahmetin që e ka nona dhe baba për evladin. Nëse nuk kanë mëshirë, dhemshuri, dashuri për ata evlad, Allahu dhul gjelal nuk e mbjellë në zemrët e tyve. Mirë, po si do mos rahmeti, dashuria e nonës, për e vladin a shumë i madhë. Shumë i madhë.
sa që shokët e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam e pa një grua duke pjek buk në furë. Të në erë kështë e ka një furë në tokë, tejnori kështë e thana. Duke pjek buk aty në tejnorë, dhe sa herë që po e fut bukën në furë, po e përqafon fëmijën. Dashuria e nonës. E rrotlojke bukën aty, e qafke fëmijën. Prapë e rrotlojke e qafke. Sa herë? Shukët i thanë, ja Rasulullah, shiqen e qëfar dashurije, qëfar rahmeti ka nona për e vlade. Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam tha, vallahi kja është me rahmetin e Zotit. Zoti zbret rahmet në mendjet, në zemrat e prindërve, edhe kanë këtë dashni dhe dhëmshuri. Tha shiqen e Zotit Dhul Gjelal këtë ja hjek rahmetin kësoj nane, qka po banë për fëmijën. Allah i të regojnë shukët e Muhammed Mustafas, Allahu ja ka hjek rahmetin e saj nane, fëmiju ra në prush, aty në buk të nëzit, edhe nana veç keshke, as nuk e zxat ke dorën për me marrën. Pse? Se nuk ashtë rahmeti i Allahu Dhul Gjelal. Andaj, këj mesaj është shumë i fuqishëm për kohën e sotit. A keni pa një pjesë e prindrëve, sidomos e nanave, se çka bojnë për e vlatit, e lojnë, e gjujnë kontinjerë. Pse? Se ato nana nuk janë të lidhura me Allahu Dhul Gjelal. Edhe Allahu ja ka hek rahmetin atyve, edhe ja e gjujnë aty në kontinjerë. I ka 4 fëmijë, unë do prej burrit, veç dikun për ma mirë, dikun me shku, i ka harru këtë fëmijë, edhe kur nuk interesohet për ata fëmijë, për çka? Se kjo nuk është e hajrit, nuk është imanore, nuk është e lidhur me krijuesin, edhe Allahu Dhul Gjelal ja ka hjekë rahmetin, për që ta aja nuk një njësh për fëmijët e vetë, se që i ka lënën. Për këta Allahu Gjeleshanuhu thëtë në Kur'an, يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا او ju besimtar o ju të cilët keni besuar Zotin Dhul Gjelal keni frikë ndaj veteve të juaja edhe ndaj familjes juaj se një ditë kanë më bo zjarë, keni më bo zjarë. Wa quduhan nasu wal hijara, se zjarë në botën tjetër për disa ka më bon, prind e vladët edhe gurt. Pse? Se nuk kanë pas respekt, dashuri të ndërsjet në mes veti. Edhe gurt kanë më bo zjarë në botën tjetër. Për këta të ndërru vëzër besimtari, të regohet për një vajzë, edhe ju motra, edhe ju nana, gjithë që për në ndëgjeni, edhe për në shiqani, të regohet për një vajzë, që nuk kishte marrë edukatë mirë fillë nga prindërit, s'kishte marrë edukatë mirë fillë nga prindërit, dhe një ditë për i ditëve, po e merë denimin e të mollit Allah Dhul Gjelal, të regohet në Hazreti Suleimani, a.s. thëtë, Allahu Gjellëshanuhu e ka futën në gjehnem. Dhe në atë moment kur po dënë me hy në gjehnem, vajza për refuzon. Vajza për refuzon edhe po thëtë, pa ardhën dy prindërit e me këto, une nuk hi në gjehnem. Në gjehnem nuk po dënë me hi, thëtë pa ardhën dy prindërit e me. I thëtë Zoti Gjellëshanu pse? Ja Rab, dhe kjo vajza prapë për sërit. La edhullu nër, hatta edhull ebi kabli. Pa hi baba e më para mije, une nuk hi në gjehnem. Pse? Thët, li anëhu kane sebebu shikai, se shkaktar i humbjes teme, ka qenë baba. Shka jam mërmendja për në ditën e sotit. A ju rastis ka njëherë që prindi me ndëgju, besaj që edhe me pa, që prindi baba me shite vladin me pare.
që baba me dërgu të kafja aty, edhe me prit derin dytë natës, e pastaj baba mja morë pazarin asaj. Kjo vajzë, kur të hynë në gjehnem, thotë nuk ka me hiu në ozëtë, mos më mundësa unë me hi për para, deri sa të hynë, edhe baba jem para mije, sa ju kon shkaktari i humbjes teme, i humbjes të moralit tem, i shkatrimit jetës teme, ka qenë baba, kur të këshysh për një përfitim material. Fatkecisht, kjo ka qenë në kuhën e Hazreti Sulejmanit a.s. sot në ushbo aktualitet në vendin ku po jetujmë. Andaj, mas të jetë preokupimi ju i kryesor për fëmi vetëm varfëria. Vetëm t'i bëj e vladit tem një standart, por pregaditja e standartit, pregaditja ati, apo asoj, standartin e kësoj bote dhe të botës tjetër. A i mbetet pa iman, pa besim, pa namaz, pa gjërim, e vladit, për shkak se kur një farë angazhimi nuk ja ke bote si prit. E Allahu Gjellëshanu thënë Kur'an, o ala taktulu wa uladakum min imlaq, mos i mbyt një fëmijët e ju. Qysh i mbytin fëmijët njerëzit? I mbytin fëmijët njerëzit. Këtu është fjala, i kanë mbyt për para fëmijët, se s'kena me qëka mi majt. Kanë mbyt, i kanë vëroz për gjallë. Tani ulemaja kanë thonë, është një mbytje moderne. Cila është mbytja moderne, edhe për këtë botë dhe botës tjetër, e vladit zinë një punë. Puna, ndërta, bëne këta, bëne ata, kur njëherë prindi nuk i thëtë, po puna, po kras punës fale namazin, po puna, se puna është obligim, mirë po agjeru Ramazanin, po puna është obligim, mirë po me përfitim, jep sadak, ha? Shko në haqë, po, kemë bashkë në punë, hajde shkojnë në gjami e krymë namazin, hajde shkojnë me vizitojnë të kanë. Një pjesë e prindve janë t'jam regullu vetëm standartin ekonomik e janë t'i mbyt e vladët edhe në këtë botë edhe në botën tjetër, duke mos marë asë një shpërblim. Për Zotin e Lumë, kja është shumë e vështirë, edhe shumë është e rrezikshme për fëmi, për prindrit. Fëmiu është një dhuratë nga Allahu Dhul Xhelal. Dhuratë e cila të bën të ndihesh mirë, e ingopur, e i qlodhur, e krenar nësa është në rrugën e hajrit. Dhurat e cila të bën t'i kesh të gjitha, postin, pasurijën, por kur nuk je rahat e nuk kur është jo në rrugën e hajrit. Po, t'a bën pasurijën e vladin. Po, t'ban më konë aj edhe te me një post shumë të mirë, t'lartë. Mirë, po asë një omi mësë më konë të rahat shumë. Për çka? Se nuk ashtë i rrugës të hajrit. Për Zotin e Lumë, une, që po presa jo edhe njef një dhe ma shumë, une njef njerës që nuk kanë standart ekonomik ku me ditë se sa, mirë po kanë rahati, dashuri, respekt, mirë kuptim, në familje, ka raportet mira, nane, vlad, babe, vlad, shumë të mira kanë, janë të knaqër, shkrijën krejtë. Pse? Se kë prindë, kjo babë dhe kjo nonë kanë dashën një regullu në rend të mparë standartin i manur e vladit. Por një të rru, dhemi një regullu edhe standartin ekonomik. Muhammed Ali Salatu Veselam ka qenë një dit prej ditve duke mbojt hytbe. Ka zbrit nga hytbja. Edhe për qudi, për rastësi, ka qenë duke e thonjë, thonjë, e kërimu e uladekum, o ahsinu të rbjetëm. Thekë Muhammed Mustafaja, në rani, nderani e vladët e juj, o ahsinu të rbjetëm, edhe edukonin formën matë mirë. Në këtë moment, duke e thonjë, këtë thonjë, kanë hy dyni patetina në përgjami, Hasani dhe Husaini. E pastaj, e ka vazhdu prap hytbën në Muhammed Ali Salatu Veselam. Ka zbritën nga hytbja, jaf ka përvjelen pantolat apo ato rrobat që ka pas. Prap ka hype ka vazhdu. Kur
ka zbritën me falë në mozin, i kishte hypë njoni prej nipave në qafë, duke lujtë. E vanaj shumë sejtë në Muhammed a.s. Njoni pe gjemat libe u totë, mos i ndodhin e se Muhammed a.s. e ka ngritë kokën, që zban me ngritë, e ka ngritë kokën. Kur e po, nipat e ti kishte hypë në qafë, thas koka rëzikë, edhe ro. Më vonë përfundoj namazin, njoni pe gjemat libe këtu të parë, thaja Rasulullah, atë ka ardhë Hazreti Gjebrajimi të të zbrit Kur'an, tha jo, tha pse na i valove sejtën, tha vallaj hypi Hasani dhe Huseini nipat e me, hypën qohë e nuk deshta mi aprish lojen. Nuk deshta mi aprish lojen. Po knaqësi, rebulli, bereqet është, kur në odën tane, në shpia, në gjamin tane, ka fmi. Ha? Zbukurimi gjaminjave, janë fmitë. Fatkeqësisht që këtu të na, shpesh na për xhamia hasmi, pse ma ke prokët fëmi, shma ket fëmi, ha? Bilenionën e jam interesu pak për ta, u kon zhurmaqi dikon, me një xhami, ko që shumë, ju thekje, pse mës të me hecin këta fëmi, jam interesu për ta, i kesh një 2-3 vajt në shpi, zonë, që po ku zeki me qelë atje, të shpia. Ha, aty kërset dhe joki, apo të menajt me unë meneva, apo për del jashtë. Kur që na për gjamija bojnë ka pak zhurë, se janë të lirë, nuk ja tërhe kush vrejten edhe flose. Letë vinë në gjami, sepse bereqeti dhe regullia gjamijës janë fmit. Për këta të ndërru në lëzër besitorë. Muhammed Mustafaja nuk ka qeni vrasht me fmi. E keni po, dikun të na, ashtë duke më instalu një edukato shtarake. Ngreto, ullo, ha, mos ha, pe, mos pe, vesho, vesho, del, hën, këtë urdhra. Jo, mërvëllaj, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallam të regojnë fëmijët e ti, thot, kane besamen dhahaken, kane i busqeshur, dhe gjithmon ka qesh, me fëmijët, me evlat, shka është, kini pa kur të vinë dhe prindë pej punës, atë e shka, kur të hinë gruja, fëmija, këtë qetë, problema i karë, këto të tullë, se për mëshën, a i kujnë, a për bëndi, qka, repa, kur delë, krejtë fëmija e gruja, alhamdulillah që dojë, këj prindë nuk është një sukses shumë. Thota, Azrati Aisha, radiallahu anha, kur ka hy Muhammed, a.s. në shtëpi, krejtë fëmija e kanë bëndë, me këtë gjuhë në sotit, darë së me kanë bëndë, janë knaqë, po dhe kur ka dojë për shpijës, i madhë dhe i vogël ka kajtë, që dojë Muhammed, a.s. dojë baba jonë jashtë. Vëllahi duhemi me pasër drejtësi, edhe drejtësi, njëjtën ku të rbijet mirë, po duhemi me pasër edhe drejtësi ndaj fëmijëve, sa që thëtë Muhammedi aleyhi salatu wasalam. Ittaqullaha wa'dilu bejna auladikum, keni frikë Zotit Dhul Gjelal, edhe të njëjtën ku keni drejtësi ndaj fëmijëve. Keni drejtësi ndaj fëmijëve. Fëmijët, gjdo njënit busqeshin njëjtë. Se valoj, mësmi busqesh njëjtë, gjynaqarje. Gjdo njënit blejë, jë njënit pu njënit ju. Se valoj, jë gjynaqarë. Kur ti mash, ose merri të dytë, ose jë vesh njënit. Se për Zotin e lumë, jë gjynaqarë. Shumë i prindë që njënin e privilegjën pak ma shumë. Këtë të na i privilegjojnë pak ma shumë këtë sugartë, këtë të voglit. Ha? Ju përshë Zotin e lumë, gjynaqarje. Njëjtë. Vallahi billahi, ka thonë Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wasallam, keni frikë Zotit Gjellëshanu, dhe keni drejtsin dhe i evladve të juvë, edhe në përqafim. Nëse njonin e qafë, dyher, e tjetërin njëher, vallohi gjynaqarje. E gjitha ta që janë prind, e din se prindi, dikan e ko pak ma shumë për zemër, po nuk gudzon me reflektu, nuk gudzon me qitën në pa, duhet me mbajt, ha? Duhet me mbajt, ko prind që vojzave ju jep përparësi ma shumë. Ka prind tjetër që djemve ju jep përparësi ma shumë e vajzat i shkejt. Po plion është gjynaqarë në tërsi. Me një gjyna
mbi 99%. Se kur dohët pasonia, ja vdohën vesh djemëve, vojzave ju. A, që ishë më dhëmë tyje, ti kime botë pomën, te kë vla kime botë. Qa është bërë kjo? Po jo mërë vla. Asaj duhet më janë ndo me plogarën, asaj duhet më janë ndo në pasonien, parën, asaj duhet më janë ndo në pasonien që e ke bonë ti. Vallahi edhe nëse kur je do me e vlatë, nëse gruja ka qenë 7 zonë, shka i takon këti që në 70 vjeqarë, i takon edhe këti që halos ka dalën, nësë i përfaqen e kësaj tuke. Ky është këdini Zotit. Këdini Zotit e ka këtë drejtësi, për Zotit këtu jemi gjuna qartë më dhej. Po dhe dikush edhe nëse ja donë, këtu të nabilej ka metë, ara e bijave. Kur të këshësh atë arën e bijave, ke bagrema është. Ha? Nuk shkuat as me kali, nuk shkuat aty. Ah, jaf kemi lanë një arqë aty, një manqë aty jaf kemi lanë. Jo, mërë vlo, to ka me mirë. Aty ku ja do ndonë djallit, aty dush mja ndonë dhe vajzës. Jo, dhe thot me bo një dalim të këtijëm. Kur një herë nuk gudzojmë, sidomos, nuk gudzojmë mas martesës, mas me i vizituë në vajzat. Vëllojën e një, nga përvoja jeme personale, një prind, që të një vojzë shkën shumë shpesh. Kurse të një nga vesh për bajram shkën. E dini pse? Bile për kurban bajram nuk shkën, dhe të se jam po për bajramin e madhë. E dini pse? Se aja vojzë, ku është e martu ma e para, ka një familje autoritative, janë njerëz me pozit, janë njerëz pasur, kërë shumë shpesh shkën. Kurse të kjo tjetra, nuk janë familje autoritative, nuk kanë pasuri, veç për bajram shkon të kjo tjetra. Farë gjënohë i madhë. E njën i prind, e njën i prind, kur ka shku vojza për bajram të baba dhe të nona me bo bajram, baba i thëjke, bi, merri fëmijët e burrin që për të paguj u dhën, e këtheu, se i kom thirë ato dhanur dhe ato vojza tjera për drejk i kom thirë. Sëda asoj dite, ajo vojzë kur më nuk ka shku babës me ashkir të tjera. Kur? Pse? Po una nuk jam e jotja. Pse se une nuk kam veshje të mirë? Ha? Fëmija me nuk kam veshje të mirë, tani nuk janë fort kulturume, ato hojnë me piruna hojnë. Subhanallah. Po ata janë e vlatë të njejtë, si kur ata, si kur këta. Janë do thotë të njejtë. E një, një prind, i cili ja vhupi shansat vojzave për mos më martu. Gjynoj tjetër. Pse? Me dikush jemi na, i ardhajmë se filoni, tha filoni të në mjallon që i këtë dem. Me dikush jam unë, kush është ajtë? Jo. E ardhaj tjetëri, jo. Bile, kur i ardhë dikush tjetëri, tha, cëllën parti jesh, tha në këtë parti. Si a ja, tha, unë nuk me të zona me këtët partijesë. Tjetër, e pas taj njëp keme letra. Për Zotin e Lomë, i kanë bo vojzat ka 44-5 vjetë, nuk janë martu. Për çka? Se baba dhe nona ja vupi shancat. Një prind tjetër, që vojzën, vojza ka shumë shanca për më martuën. Mirë, por nuk e jepë. Për çka? Se vojza e ka një punë shumë të mirë, e ka një rrugë bukur të mirë, e si të martohet ja qënë burrit vete, a familjës burrit rrugën, e nuk ma bjenë mu. Për Zotin e Lomë, vojza i ka ofër 20 vite, hala nuk është martu, sepse parë du të mja prunë babës edhe nanës këto. Ku është kjo drejtësi? Ku është rahmeti i këti babës edhe i kësoj nane? Ku është dasha mirësia për evladin e vetë? Vallahi, bilahi, kja është do tëtë shumë, shumë, shumë e rrezikshme. Për këtë arsye të ndërru vëllezër besimtarë, një ditë prej ditëve, Hazreti Aliu radiallahu anhu thëjke, akrimu e uladeko, nderani e vladet e juvë, o ahsinu të rbijet e hum, edukani e vladet e juvë mirë, fe innehum khuliku li zemenin, gajra zemenikum, edukani me edukatën cilën jeni duke jetu ju tashë, jo në edukatën të cilën keni jetu ju atëherë.
Duhemi mjë për shtatë. Duhemi mjë për shtatë edukatë të sotit. Standardeve të sotit. Edhe kështu. Pse një pjesë e prindërve janë të prishme e vlatë? Nuk mujnë. Pse? Se nuk po mujnë me gjithë një mesatare. Baba ketë ka ide të shekullit kaluar. Djali apo vajza ka të kësaj kohë. Edukohu. Edukohu. Atëherë, respekti më i madh ka qenë, kur të ka orë musafiri, ja që i një kafe. Dzez. Ashallah. Respekt më i mirë. Sëtë, respekti më i madh është kur të vjen një musafir, mja ka dhëzu kodin e vajlesit. E knoq. Nëse kine një telefon shtes, mja gjuj që aty me lujten, knoq, edukonu me këtë edukot. Qka ko të dam? Absolutisht jo. Qka? Ti qitë janë 100 kafe këtina, o, borë, nuk i knoqen. O, a i menti ka të vajlit e kodi. Qyshe ka se trigjia sa të punu. Qyshe ka dhe të të kodi. Me për këtë arsye, thot edukonu me edukotën cilën jeni duke jetu. Duhemi me u pajtu me gjërat momentale që janë halal. E kushta? Duhemi me u pajtu. A shumë interesant që dashuria e prindëve për fëmi është e mbjellur, por duhet të interesoj çështja e fëmijët në përgjithësi. Jo vetëm shëndeti, jo vetëm suksesi. Mirë, po duhet më të interesoj çështja e fëmijët në përgjithësi. Më mirë është me eduku fëmi se sa me dhonë sadak një vetë. Tregohet se është thonje Muhammed Mustafas. Më mirë është me eduku fëmi. Ma se vatë me eduku fëmijën se sa me dhonë sadak një vetë. Së falama. Për këta një prind, e dashke e vlatë e shumë. Po zatën, krejt i dojmë e vlatë. Edhe qysh në fëmjërin e vlatët vetë, me nëjke për tardhëmën e dita. Edhe e morë një copë të drurit, formë rami, edhe dërgojtë një kaligraf që shkru. Edhe i tha, e shkru doktor dërë edhe emnin e djallit tem, filan fisteki, së më kujtu atësh. Edhe e morë nga i kaligrafi, e pruni atë ramin dhe erdhe natën djallin gjohë. Edhe ja vendosi mu të koka aty të krevati ku flejke djalli. Kur u qu në mëngjes djalli, po i fshin syt, dërë one. Ky fmi, po shkën të baba, babë, tha, kush është kë? Tha, birë, tha, jetë ti. Si e jam unë, unë 6 vjeqarë. Tha, babë, birë të paqa. Andje jemja, andërë jemja, ashtë që ti mu botë doktor. Për zotin e lomë, kjo është njëni prej kardiologëve matë sukseshëm në Angli, një djallin i muslimanit, se e ka realizu dëshirën e babës. E ka realizu dëshirën e babës. Andaj, motivoni e vladët me gjërat këtila, edukoni me këta, dhe krejt në fund, nga provoja ime personale, pa ta organizu një herë për ditën e Bajramit, me i shpërnda ambëlsira fëmijëve, 500 ambëlsira. Në qytet, edhe deri sa po i këshyri më vonë fotografit, i kam zirë 5 edukata, që për momentin mësë më ka kujtu atër, po më vonë, po, duke i shiqu fotografit, 5 edukata të fëmijët. Arke fëmiju i parë, ja afrojshë ambëlsirën, nuk e marke. Deri sa i thëjke për gjithë si baba, nona, vla, motra, merë se rogja tyja të të adhuru. E marke, shumë edukate mira. Këtë të nga thëjnë, si bëhën thëmi, laskoc, shka gjonë veç ka. Jo, fëmiju nuk gudzën me morë di shka, pa i thonë baba, pa i thonë nona. Këta ka thonë Muhammed Mustafaja para 1437 viteve. A i dini pse? Se ka me pas njerëz, shpirt këqe,
edhe ka me pos gjona jo të mira me dalta fotit. Njeri jep diçka e si atë dëshiron të mirën, baba dhe nona do të mëshyra kanë afat. Baba dhe nona do të mëshyr, është halal. Baba dhe nona do të mëshyr, kush i dha, jo pe gjithë pe çdo kujna me marr. Shumë e dukuma. Kjo të flet se mbrapa këtij fëmijët fshihet një edukatore, shumë madhor që është nona dhe baba. Arke fëmiju i dytë, ja afrojsh ambëlsirën, e marke, theke, shumë faleminderit hoqë. Wa, sa mirë. Edhe e merë, edhe të falenderan. Shumë e duku. Arke i treti, e marke ambëlsirën, qëfar faleminderës, qëfar kur gjoheqë, kjo katastrofë në dukotë. E merë dhe së falenderan. Arke i katërti, inke ka dy herë. Se u qasë një. Katastrofe ka babën dhe nonën. Në shpe janë këto katastrofe. E di qka, shkolla nuk ti edukon fëmit. Shkolla ju jep një hori. Baba dhe nona ti edukon. O ju tri, o ju djem. Shqyqeni ka e për e përzilni për bashkëshorte. Se na jemi të përzil vetëm bashkëshorte, jo nona. Na duemi me përzil bashkëshorte në cilësin e nonës. Se në ditë ka mu bo nonë. Arke i pesti, do fmi, ma të mloj se na, e hosh pëse për mua nuk ka, pëse mua nuk po mjep, kënë 20 vjet, o pankarta ishte për fmi, o bilbën, për fmi ashtë, edhe mu ma ka në amërzimin, të thot kjo rrit, edhe halo nuk ashtë i eduku, u rrit, pa edukatu rrit, për këta të ndërëm lëzën besimtarë, me e përmbyll krejt në fund. Falenderon e Zotin Dhul Gjelal që ju ka furnizu me evlat. Falenderon e Zotin Dhul Gjelal që ju ka furnizu me bashkëshorte që janë edukatorit mira. Falenderon e Zotin Dhul Gjelal që ato bashkëshorte janë t'ja eduku evlat. Falenderon e Zotin Dhul Gjelal, falenderon e që janë t'ja vrujt në nderin juve, pasurin juve, prestigjin, reputacionin juve. Falenderon e Zotin Dhul Gjelal, që ty kur të hysh në familje, edhe pse je i lodhur, i stresum nga punët e tua ditore, kur të shkojsh në shtëpi, të pret një edukatore e mire e vlatëve to, aja është bashkëshortja, të presin fëmit me mirë se ardhje, me dasha mirësi, njoni ta hjek, jakna, tjetri të thot o lodhe, tjetri të afron ujin, bukën e gjon, hazër e gjon, të gjithë janë duke diskutu dhe të pytë, si kalove këtë dëmëtorë, këtë tëtorë, o baba jo, falenderohet mëllë dhe në Allah dhul gjelal. Velhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuhu.